para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Të jesh egoist nuk është asgjë gjë e keqe, problemi që ndron kursenon të tjerët. Në fakt janë katër shenjat e horoskopit që para vetes dhe nevojave të tyre nuk vendosin as kënd tjetër, ja për të cilat bëhet fjalë. Demi, ata që kanë lindur në këtë shenjë janë shumë komfort dhe kur nuk e pranojnë se kanë gabim. Natyra e demit është që të kenë sa më shumë njohuri të jetë mundur dhe ata e valvisin këtë dije që kanë si një flamur, duke supozuar se askush nuk mund të di më shumë se ata. Luani, Luani përfaqëson dritën e zodiakut, mendja Luanit i disë në fund, kushdo do të dorëzohet para vullnetit të tyre, ideve të tyre, ata janë shumë të durueshëm, por gjithashtu me shumë vetbesim. Ndryshe nga demi, personaliteti Luanit është shumë elegant. Nëse jeni të angazhuar në bisedë me Luanin, përgatituni që të keni një debat më shumë se një bisedë miqësore. Virgjëresha, nëse gjeni veten në një betejë me fjalë me një virgjëresh, bëni gjënë e duhur dhe largohuni. Virgjëresha pëlqen të flasë shumë dhe rrallëherë largohet nga ajo që beson. Të lindurit në shenjën e virgjëreshës janë plot krenari, ashtu si Luani, dhe preferojnë të debatojnë më tepër se të dëgjojnë. Virgjëresha është perfekcioniste e gjen përsosjen e saj nën konceptin e arsyes.